Mbrëma të ndëruar teleshikues, mirëse erdhët në emisionin e Shëndetit. Është kënaqësi që të takohemi së bashku. Sonte jemi live dhe do të diskutojmë në këtë emision për një tematikë e cila në fakt është mjaft interesante dhe do ta cilësoja të bukur, sepse bëhet fjalë pikërisht për një program të ri i cili është iniciuar nga Ministria e Shëndetësisë dhe lidhet me depistimin për shikimin dhe për shëndetin oral të nxënësve në shkolla. Pra pikërisht të shkollave nëntëvjeçare që i bie deri në moshën 14 vjeçare dhe kjo nisëm vjen në fakt me qëllimin që të kemi një shëndet sa më të mirë si të syve ashtu edhe të dhëmbëve për fëmijët. Do të flasim sot në lidhje me këtë nisëm, në lidhje me këtë program, por pse jo të ndalemi edhe tek problematikat që në fakt i shqetësojnë dhe i prekin më së shumti fëmijët e kësaj moshe, sa i takon, pra siç e përmendëm edhe një herë, pjesës së kujdesit oral dhe të shikimit. Unë kam kënaqësinë që të kem të ftuar në studion e emisionit të Shëndetit dy mjek, duke nisur që nga doktor Grisel Lushka, i cili është shef në shërbimin stomatologjik publik, dhe gjithashtu kam të ftuar doktoreshe Edona Tafa, jo është mjekë pranë qendrës shëndetësore Rethina. Mirëmbrëma dhe mirëseardhje. Faleminderit. Është kënaqësi që ju kemi në studio dhe ju falenderoj për pranimin e menjëhershëm të ftesës që në momentin që u kontaktuam së bashku. Për ne është me interes që diskutojmë lidhur me këtë program, i cili në fakt vjen si një risi, të paktën me sa kemi e lexuar dhe njoftuar nga lajmet e tjera. Megjithatë, për më tej do të na njoftoni edhe vetë ju. Do të doja të nisja nga doktor Griseli, i cili është në profesionin e stomatologut, ashtu siç tham. Doktor, së pari, si mendohet që të realizohet ky program i depistimit për shëndetin oral tek nxënësit e shkollave? Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Atëherë, programi i depistimit në përshkolla, që ta sqarojmë edhe më thjeshtësuar për publikun, është diagnostikimi i higjienës orale dhe i kontrollit dentar të fëmijëve. Është një program që realizohet nër vite, nër gjitha shkollat e qytetit të Shkodrës. Ky program ka në dukje idenë e gjetjes së problematikave që fëmijët kanë me dhëmbët. Aktualisht, ne kemi një staf afro 10 mjek, i cili është stafi shërbimit publik stomatologjik, nër të cilët këto 10 mjek për çdo vit krijojnë depistimin e dhëmbëve të fëmijët. Është një procedurë që realizohet në bashkëpunim bashkë me zyren arsimore të Shkodrës, nër të cilat bëhet një ndërveprim, lajmërohet zyra arsimore për depistimin që do realizohet, për kohën, për afatin dhe për mbarimin e këtij depistimi. Pasi bëhet lajmërimi në zyren arsimore, merret dhe një autorizim tek Drejtoria e Shëndetit Publik dhe pastaj mjekët bashkë me autorizimin drejtohen drejt shkollave përkatëse. Ka një ndamje të mjekve, çdo mjek mbulon shkollat që ai ka dhe pjesët pastaj të fshatrave, domthonë ka një mbulim total të qarkut të Shkodrës. Mbasi mbaron kjo fazë, mjekët i drejtohen shkollave përkatëse të cilët kanë për të depistuar dhe fillojnë marrin numrin e sakt të nxënësve që ka aktualisht shkolla. Masi marrin numrin të sakt të nxënësve që ka aktualisht shkolla, fillojnë pjesën e depistimit. Fillesa e çdo gjëje është kontrolli i higjienës dentare. Përderisa është një kontroll që ka të bëjë me fëmijë, i krijohet edhe një vëmendje të veçantë, pasi siç e dim, pjesa e fëmijëve ka edhe problematikat e tyre në mënyrën e larjes dhëmbëve, aq më tepër në pastaj në idenë e krijimit shkumje tek dentisti ose praninë e dentistit në pranija fëmijës në klinikën dentare. Po. Në momentin që dentisti shkon në shkollë, edhe fëmijës i jep një familiarizim më të mirë me dentistin dhe një afirmitet më të mirë, sepse faza parë është kontrolli, dhe më mjekët arrin të kontrollojnë dhe të nxjerrin në pap përveç higjienës orale dhe problematikat që kanë fëmijët me pjesën dentare. Mbasi gjithë këto problematika shënohen në një kartel të posaçme që kanë fëmijët bashkë me emrin mbi emrin të fëmijës dhe në mënyrën tjetër pastaj të veprimit mbas shënimit të këtyre kartelave shënohen edhe një pjesë në disa fletushka të veçanta që fëmijët do i marrin ato fletushka dhe do ja dorëzojnë prindëve për pjesën që është realizuar dhe për problemet që çdo fëmijë ka me pjesën dentare të
lojës. Doktor, ky është një projekt që është, nuk është i përfshir gjithë Shqipëria, pra kemi disa qarë, që është qarë ku Shkodër, ashtu si që diskutuam dhe më herët, është Elbasani, Durrësi dhe kryeqyteti Tirana, apo jo? Okay, tek pjesa e depistimit të dhëmbëve, përveç këto qytete që përmendëm, është një nisëm e ministrisë, që përveç e depistimit që të pjesës së dhëmbëve, pastaj do vazhdoj dhe shpërndarja në shkolla, sepse ti parashtrohemi diçka më përpara para se dalim në këtë pyetje. Më përpara dentisti ka qenë i pozicionuar në përshkolla. Pastaj në vitin 2003 u centralizuan tek poliklinika në qytetin e Shkodrës, ky personel, këto mjek u centralizuan atje. Dhe shërbimin e depistimit nga poliklinika e realizuan në përshkolla, pastaj shërbimin dentar e realizuan tek poliklinika. Tani në pjesë të projektit dhe të programit që ne do të diskutojmë edhe pak më vonë në vazhdimësi të programit, është me iniciativën e Ministrisë së Shëndetësisë, në këto qytete që ti përmende, po kthehet përsëri duke u bazuar sistemit të më përparshëm, që dentisti fëmijët ta kenë dentistin në shkollë. Po, është një risi, por që vjen duke u rikthyer pas në kohë dhe pas në vite, duke u parë si një strategji apo një mënyrë më e mirë, më funksionale. Po, patjetër. Për ta bërë atë kontrollin siç duhet të nxënës. Siç duhet, shumë e drejtë. Do jetë një mënyrë më funksionale, do jetë një mënyrë më familiarizuar, do jetë një mënyrë që fëmia kur ta ketë dentistin te shkolla, do jetë edhe interesi më i madh për çdo problem ose në raste spontane që një fëmijë mund ketë një problematik, qoftë edhe në orën e mësimit, një shqetësim që atë mund ta bezdisin ose nuk mund ta lënë rahat, ai mund t'i referohet mësuesit dhe mësuesi direkt komunikon me dentistin e shkollës dhe shërbimi do jepet fëmijës primarja qetësimi i dhimbjes që ai fëmijë të jetë sa më komod dhe të jetë edhe i vëmendshëm pastaj në orët në vijim të mësimit, sepse mirëqenia e fëmijës është mbi gjitha. Sigurisht, kjo është mjaft e rëndësishme. Ndërkohë që kjo ishte një risi që vjen në fushën e stomatologjisë, pra të kontrollit të shëndetit oral. Nga ana tjetër jemi tek depistimi i syve, si pjesë e këtij programi që ne përmendëm, që në hyrje të emisionit ishte edhe depistimi për shikimin tek nxënësit e shkollave nëntëvjeçare. Doktoresh Edona është mjeke pranë Qendrës Shëndetësore Rethina. Unë do doja të dija nga ana juaj, doktoresh, si është planifikuar dhe si ka vijuar në fakt procesi i depistimit të shikimit, sepse me sa ne folëm pak më herët, kishte nisur, apo jo? Po, faktikisht programi kombëtar i shikimit është një tjetër, le ta themi, copë puzzle-it që po i shtohet gamës së gjërë që synohet që të ofroj shërbimi parësor, ose që se themi pak më ndryshe mjeku i familjes. Po. Për shumë arsye në radhë të parë për shkak të afrimitetit edhe gjeografik që tashmë shërbimi parësor ofron duke u gjendë në të gjitha zonat, sidomos në qarkun e Shkodrës, dhe duke ofruar shërbim le të themi qeliz. Pra, ky program synon që të shtohet edhe më tepër gjithë gamës së gjërë që ne preferojmë dhe shpresojmë që të arrim të ofrojmë. Si program, faktikisht, me iniciative e Ministrisë Shëndetësisë, është projektu që në fillimin e saj në muajin prill të po këti viti. Është një nismë që ka nismë me fillimisht trajnimin e mjekëve të familjes. Sepse do doja edhe ta theksoja pak të pjesë që ne nuk synojmë as pak të bëjmë rolin as të okulistit edhe as më pak të oftalmologut. Ajo që synohet është që mjeku i familjes praktikisht të bëjnë sakt dhe qartë depistimin. Pra të bëjmë një farë parandalimit që fëmia nëse do ketë një problematik me shikimin, siç edhe doktori citoi dhënë lidhje me shëndetin oral, të arrijmë që të evidentojmë problematikën që në hapat e parë. Pastaj patjetër trajtimi është një fazë e dytë, është një fazë që i takon mjeku specialist, por ama synohet praktikisht përmes këtij programi. Pra në fazën e parë është realizuar trajnimi dhe pastaj është vazhduar me implementimin. Implementimi ka vazhdu faktikisht në gjitha shkollat. Aktualisht ne kemi mbulu 9 shkolle në qendrën shëndetësore Rrethina, duke qenë se është dhe njësi administrative e madhe, dhe janë depistuar afërsisht rreth 1200 fëmijë
më saktë se 1230, të cilët janë bërë në fazën e parë për vitin shkollor që kalojnë. Po, pra sepse ju thatë që në muajin prill ka nisur që të bëhet edhe trajnimi. Që deri në fund të sheshorit është realizuar patjetër me një impenjim pak më të lartë të gjithë kapaciteteve tona të mjekëve dhe të infermierve dhe duke gjetë padyshim edhe mbështetjen e shkollave, është realizuar i gjithë testimi i grup moshës 6 deri në 14 vjeç. Po tjetër, synimi është ajo që përmendëm dhe forcimi i marrëdhënieve tona ndër institucionale, me, jo vetëm me zyren arsimore, por dhe me shkollat të cilat i gjejmë në të gjitha njësitë administrative si aktorët kryesor në mirëqenien e fëmijëve. Pra nëse do arrijmë që të kena një bashkëveprim të ngushtë ndërmjet qendrave shëndetësore që tashmë po shpresojmë që të kena qendra shëndetësore dhe sociale, të bëjmë të dyja rolet, duke qenë se jemi elementi ose personeli që është më afër gjithë njerëzve, së bashku me shkollët besojmë që do jena një ekip shumë i mirë që të sigurojmë një mirëqenie gjithmonë brenda asaj që i takon shërbimit personal. Ju kuptoj, doktoresh, ka nisur për këtë vit sërish protesti i për këtë vit, për momentin, po planifikojmë, jemi në fazën përgatitore, pa tjetër do ketë dhe një trajnim të dytë të mjekëve, sepse absolutisht çdo detyrë ka nevojë për rritje akademike, nëse do ta thonim ndryshe. Kështu që për momentin janë planifikuar grup moshat, po kontaktohet me shkollat numri i sakt i fëmijëve dhe në momentin që do kena numrin e sakt do bëjmë dhe shpërndarjen në mjek dhe në stafe infermierore. Sigurisht, tashmë jemi dhe thjesht në fillimin e vitit shkollor, kështu që mund të jetë koha e mjaftueshme për gjatë të gjithë muajve në vijim për të marrë me këto procedura. Duhet të ndalim paksat edhe tek pjesa e kushteve apo e krijimit të një hapësire, e cila do të vendoset brenda shkollave apo jo, doktor? Duhet të ndalim paksat edhe tek pjesa e kujdesit oral. Okej, okay, atëherë të sqaroj pak pjesën e arkut kohor që kemi sa më të saktë edhe për publikun që po na njek. Pjesa e depistimit të shëndetit oral është e planifikuar nër vite, duke u bazuar edhe fillimit shkollave si stepini të nxënësve në muajin tetor, që shkon deri tek gjysma e muajit nëntor. Mbasim mbaron komplet bët, tani edhe ne jemi në fazën e planifikimit, të bërë i zgati edhe të bazës materiale që ne na duhet dhe na nevojitet për një depistim. Pastaj pjesa tjetër veprimi. Në momentin që ne veprojmë me pjesën e depistimit, momentalisht pjesa depistimit është kryer në përshkolla dhe ta është zhvilluar ose është shërbyer, shërbimi është dhënë tek poliklinika, që është edhe shërbimi publik stomatologjik i fëmijëve. Tani me nismen e re të Ministrisë së Shëndetësisë, e cila po realizon një projekt pilot të kalimit të dentistit në përshkolla, si që përmëndën, aktualisht po pilotohen 10 shkollat të Tiranës, dhe ky projekt do ketë një shtrirje në qytetet Shkodër, Durrës dhe Elbasan. Ne po bëjmë gati shkollat ku do pilotojmë, duhet ndaj një falenderim në qofë se gjithmonë më lejon me drejtoreshat e këtyre shkollave, pa, për angazhimin dhe për lirimin e ambienteve më të mira dhe më komode që ne të krijojmë një kabinet dentar sa më komod dhe duke ju bashkangjitur dhe kushteve bashkohore që e kërkon një dentistri e fëmijëve në kohën aktuale. Dhe kemi gjetë një mirë kuptim, na kanë ofru ambientet më të mira, po jemi në fazën e përgatitjes së ambienteve, sepse do krijohet një mundësi që tjetë një kabinet dentar fëmijëror, me kushtet të fillu që nga pajisjet e reja, që nga shërbimi, do ketë edhe një trajnim të mjekve aktual që ne kemi, për metodikat, për mënyrën e sjelljes në pjesën e fëmijëve që kemi një mënyrë sa më komode dhe sa më të pranueshme edhe për fëmijët. Masi do t'i realizojmë këto ambiente që jemi edhe në fazën e finale, pastaj do fillojmë fazën e dytë, fazën e sistemimit të mjekëve dhe fazën e ofrimit të shërbimit nga ana mjekëve. Po, këto janë para përgatitjet të lidhur me këtë proces. Në lidhje me këtë proces, projekt dhe program që do realizohet në ditët në vijim dhe besoj do jetë
njërisi edhe për qytetin e Shkodrës edhe për qytetet që është përfshirë ky program, sepse do jetë një shërbim me një këndvështrim tjetër. A mund të përmendim edhe shkollat në cilat do të ndërtohen ky projekt pilot? Pa tjetër, atëherë është mendu në shkollat që kanë, jemi bazuar në disa kritere. Kriteri primar është shkollat që kanë më shumë nxënës, pastaj kriteret tia janë pozicionet gjeografike dhe ofrimin e ambienteve që këto shkolla ne ofrojmë. Dhe kemi etiketu 4 shkollat më të mëdha për momentin të qytetit, që janë shkolla Ismail Qemali, shkolla Andre Mjeda, shkolla Skënderbeg dhe shkolla Branko Kadia. Ky shërbim për momentin do jetë në fillesat e vazhdimit në këto shkolla. Pastaj do ketë një shtrirje edhe në shkollat të tjera, që do filloj në fazat tjera. Vlen për të përmendur një risi që do jetë për herë të parë dhe besoj do jetë edhe një ofrim shërbimi shumë i mirë edhe për pjesën e Veriut. Do ndërtohet një makinë lëvizëse dentare në cilat në zonat e thella të Shkodrës, në ato zona që e kanë pa mundësin të një shërbimi dentar ose pa mundësin e ardhjes në qytetin e Shkodrës për ta kryer si shërbim, edhe pse depistimi, kontroli mund t'jetë bërë, ato fëmijët atyre zonave nuk e kanë atë mundësi që të vinë deri në qytetin e Shkodrës për shumë arsye. Ne do i krijojmë një mundësi me anë një makine të lëvizëse dentare që t'ja çojmë dentistin atje ku ata mund kënë të pakten mundësin të marri një shërbim primar. Ju kuptoj, mjaftë e mirë. Por, është përmendur edhe kjo pikë në fakt. Besoj, është edhe përmendur që do jetë një diçka shumë efektive dhe produktive në të ardhmen. Sepse një shërbim sa më i mirë tek fëmijët na jep rezultatet mira në vazhdimësi të shëndetit të oral dhe të shëndetit të komplet trupit tek një fëmijë që nesër do rritet dhe problemet dentare në qofë se trajtohen që në fillim, do e ketë zanafilën që të ketë probleme më të pakta dhe një strukturë dentare shumë fortë në vazhdimësi në ti. Mjaftë vërtet, sepse ky është edhe qëllimi, në fakt që të bëhet kontrolli që nga foshnjët e porsa lindura dhe për të vijuar më pas deri në moshën 14 vjeçare, por është kjo pjesa periudha më rëndësishme. Më rëndësishme që është mënyra më e mirë për të kontrolluar dhe për të vepruar. Po, sa i takon depistimit për shikimin, cilat janë mënyrat se si është realizuar të dohet e dje, do më thënë brenda shkollave, në klasat ku bëhet mësim për nxënësit, apo ato janë zhvendosur drejt një qendre shëndetësore ku edhe ka vijuar ky kontrol, doktoresh? Faktikisht është gjallë që të bëhet brenda shkollave. Si ambient së pari më komod, sepse duke pas parasysh ishin hapat e parë, vendosëm që më thojza mos të rezikonim, dhe duke pas gjithmonë ati denë që fëmijet edhe për konsulta e rutina, po edhe qoftë për vaksina, kanë gjithmonë atë frikën e paraqitjes në një qendër shëndetësore. Kështu që është gjyku ambienti i shkollave, absolutisht janë zgjellë klasat më të mëllaja, për të respektu dhe distancën, sepse depistimi është një diçka që është bënë në formë bazike, me anë të tabelave të shnellit, të cilat janë tabela vizuale të vendosura në distancë të përcaktuar, dhe në vazhdimësi, fëmijës i kërkohet ose të evidentojnë shkronjat, ose krahët e disa simboleve për të pa nivelin e vizualitetit dhe qëfar problematiket mund ketë fëmijës, sepse pavarësisht se rastet që ne kena arrit me evidentu, shumica ishin miopi të stadeve të leta, pra që se themi pak më në gjuhë popullore, problematika për shikimin në distanca më të largëta, kemi pas edhe rastet të astigmatizmit apo të problematikave qoftë dhe në përshëndrim. Pra, fëmijët mund kishin veprime që mund të mimetizonin, le të themi, një problematik vizuale, por thjesht fëmija, duke qenë edhe mosha të vogla, nuk përshëndroheshin dot. Kështu që ai ambienti më komod na ka ndihmuar që dhe ne mos të referojmë të paktën jemi mundu që mos të referojmë raste të panevojshme të mjeku okulist.
Ka i zgogja mirë, me thënë të drejten, edhe vetë fëmijet kanë tregu gogja kompliancë, por edhe prindrit në shumicën e rasteve, dhe pse duhet thënë që ka 2-3 raste sporadike që në momentin e parë që është referu që fëmija mund të ketë një problematik të vogël, kanë gjyku që deri diku dhe ta refuzojnë evidentimin apo të besojnë që jo, fëmija im nuk ka asnjë problematikë, është diçka që ndodh jo vetëm në problematikat me shikimin, po në çdo rast. Mjaftë vërtet. Është diçka shumë e natyrshme nga ana e prindit, por ama nga ana tjetër kena pas fatmirësisht dhe raste që vetë prindrit në një moment të dytë janë rikthy për të falendëruar qoftë stafin e shkollës apo dhe stafin e qendrës shëndetësore që faleminderit sepse referimi juaj ishte i drejtë. Kështu që po ma bën dhe mu më të lehtë rrugën drejt adaptimit të fëmijës, qoftë me syze, apo qoftë edhe të kujdesit në vazhdimësi që duhet të tregojnë fëmija. Kështu që në përgjithësi, si diçka goxha e re, ka e shumë shumë mirë dhe pa problematika. Diçka që kam kuriozitet është fëmijët të cilët janë depistuar, a ankoheshin apo tregonin që kishin pasur po themi shqetësime edhe më herët për shikimin sepse ndodh shpesh herë që vetëm në ambientin e klasës apo diku ku ata ndodhen, fillojnë dhe ta kuptojnë që me të vërtetë kanë probleme me shikimin, apo ato e zbuluan për herë të parë po themi edhe e kuptojnë për herë të parë që me të vërtetë kanë probleme dhe nuk shohin mirë. Nëse të shumë ta siç ju thatë ishin me pjesën e miopisë, kështu që shumica ishin raste që u evidentunën për herë të parë. Pati pa tjetër dhe raste në të cilën, le të themi, risugjerimi jonë, sepse absolutisht dhe mësusit, duke pa simptoma të tipit ankesa për dhimbje koke nga fëmijët, apo afrim qoftë me drasën e zezë, ose afrimin e kokës kur shkruajnë te fletoria apo te libri për të lexuar, janë gjitha situata që absolutisht mësuesit janë shumë të aftë i kapin dhe edhe i kishin referu. Në disa raste të veçanta, rikonfirmimi nga ana jon u bën në një farë mënyre të shtys që prindi të gjykon të që, ok, nuk ishte vetëm rastësi sugjerimi i parë, sepse në qëse po ma thot dhe personeli mjekësor, atëherë në duhet ta marrë edhe një herë më në konsiderat. Kështu që përgjithsisht paka shumë kështu varjoj situata. Nga ana tjetër, në ndimoj thash edhe një herë dhe për t'i tregu dhe për t'i bindë prindrit që mund t'u besojnë edhe mësusave, sepse shumë e rëndësishme, duke pas parasysh t'jemi realista, fëmijët kalojnë ndoshta shumë të tepër kohë në shkollë se sa me prindrit për efekt të dinamizmit të jetës sot. Kështu që kena shumë nevojë që të kemi edhe gjithë sistemin arsimor, absolutisht i të bëjnë rolin e mjekut, por të kemi edhe këshillues, edhe sugjerues, edhe krahidjath qoftë i joni si personel shëndetësor, por edhe për prindrit. Mjaftë e saktë, kjo mund të shërbej shumë edhe si një pjesë në ndërgjegjësimi apo sensibilizimi, kështu uroj në fakt, teksa ju dëgjoj edhe kuptoj për punën edhe për angazhimin që keni patur gjatë kësaj periudhe. Ndalemi pak sa tashmë tek, ndoshta më specifikisht në fushat tuaja përkatëse, duke ndalur që tek pjesa e stomatologjisë, kujdesit, shëndetit, oral. Fillojmë duke u nisur nga mosha 6 deri në moshën 12 vjeçare, doktor, që ashtu siç njihet është një periudhë kur ndodh edhe ndërrimi i dhëmbëve tek fëmijët. Sa rëndësishme është kjo periudhë, çfarë kujdesi duhet të tregohet, si e cilësoni ju? Atëherë, që t'i ndalemi që në fillesat e gjërave dhe në nismen e daljes dhëmbëve të qumshit. Atëherë, dhëmbët e qumshit dalin nga mosha 6 muaj dhe përfundojnë ciklin deri në 2 vjeç e gjys, 3 vjeç maksimumi. Ndërrimi tyre vazhdon nga mosha 6 vjeç dhe përfundon diku rreth moshës 11-12 vjeç në varësi dhe në disa raste specifike të zhvillimit të fëmijës. Dhëmbët e qumshit kanë disa funksione. Ndër funksionet kryesore që ne mund përmendim janë në përtypjen, dikojnë në përtypjen dhe në blurjen e ushqimit. Dhëmbët e qumshit ndikojnë nxisin dhe rritjen e mjaftueshme ose të rregullt të muskulaturës dhe të strukturës së nofëllave tek fëmijët. Kanë funksion shqiptues, gjë që është e rëndësishme sidomos tek fëmijët e klasës së parë në fillimin e shkollës. Dhe më rëndësishmja është ato ruajnë rendin, pra mbajnë ruajnë hapsiren
për të siguruar një dalje sa më të rregullt të dhëmbëve permanent ose dhëmbëve përfundimtar, të themi më thjesht. Mbasi krijojmë, mbarojmë dhe fillojmë këto cikle, gjatë këtyre cikleve është shumë e rëndësishme kontrolli, trajtimi dhe mbajtja atyre në kohën e duhur. Në momentin që ne me anë të depistimit arrim të evidentojmë këto probleme të dhëmbët e qumshit, nuk do të thotë që fëmija duhet të ketë dhimbje dhe atëherë ka probleme. Gjërat fillojnë që në fillesën në struktura dentare, shikohen masat karioze, sepse kariesi tani është bërë një smundje nga studimet e fundit prej afro 90% të popullatës, që do të thotë nuk ka një njeri që të mos ketë një dhëmb karios. Gjë që është shumë rëndësishme, në qovë se ne i marrim, i trajtojmë që në fillim këto gjëra, pa shkuar të dhimja, ne arrim një rezultat të mirë që ai fëmijë nër vite të ketë dhëmb të mirë dhe dhëmb të shnetshëm. Gjë që pastaj ati do i vlej për gjithë jetën ky organizim i mirë i kujdesit dentar. Nëse ai e merr shërbimin në kohën e duhur, do ketë rezultate shumë të mira në vazhdimësi në lidhje me dhëmbët e qumshit. Dua të ndaj edhe diçka tek dieta ushqimore, me që po, do të jetë mjaft me interes. Ka një rëndësi shumë veçantë, sepse edhe sot lindin shumë pyetje, çfarë duhet konsumojnë, si duhet i konsumojnë. Ideja më rëndësishme është që të përdoren produktet me baza të perimeve, të kripreve minerale, produkteve të peshkut dhe produkteve të qumshit. Këto janë disa ushqime që ndikojnë mjaft mirë në strukturat e dhëmbëve. Kjo është rëndësishme, më falni që ndërpres, doktor, më shumë që t'i orientojmë fëmijët, pra, kur janë në këtë moshë, sepse në një moshë të rritur, ndoshta ne kemi shumë të lehtë të vendosim se çfarë diete duhet të mbajmë dhe si të ushqemi. Por, ndoshta tek pjesa e fëmijëve mund jetë pak sa më e vështirë dhe do më shumë përkushtim. Problematika e pjesa e fëmijëve është shumë e vështirë, sepse përveç se dietave ushqimore, pastaj kalojmë në fazën e tjetër në mënyrën e larjes së dhëmbëve. Besoj është e njohur që tek fëmijët është një periudhë shumë e vështirë dhe një periudhë tranzite, sepse jo çdo fëmijë arrin të krijojë atë kujdesin sistematik të larjeve dhëmbëve dhe mënyrën e larjes së dhëmbëve. Ne do organizojmë edhe fushata sensibilizuese për mënyrën e larjes së dhëmbëve të fëmijët që njëkohësisht t'ja adoptojmë edhe prindve që ata të arrinë sa një mënyrë që ti asistojnë fëmijët në mënyrë në një larje të dhëmbëve sa më të mirë. Sepse edhe kjo është një diçka e rëndësishme që vlen për të futur në këto copëzat e ndërtimit të një higjiene orale dhe të një rezultati të shëndetit oral të mirë, që besoj janë edhe rezultatet në vazhdimësi të çdo fëmije. Sa më e mirë higjiena orale, aq më e mirë është struktura dentare, aq më i mirë është rezultati dentar. Janë gjëra që ecin në simbioz me njëra tjetrën dhe i japin rezultatet hap pas hapi. Qofse ne i referohemi këtyre kushteve dhe këtyre proceseve, që nga zanafila, që nga aja, në duke filluar, që nga dalja e dhëmbëve të qumshit, mbasi fillon mbas 6 muajsh fëmia rritet tek mosha 2 vjeç, ne mund ndërhyjmë pak në larjen, në asistimin e larjes dhëmbëve të fëmijëve. Edhe është e vështirë, në fakt, në atë moshë. Aq më tepër, është një moshë shumë e vështirë, është një moshë e vështirë edhe për t'u bindur, edhe për t'u vepruar. Ka dy vështirësi brenda një vështirësie. Në qovë se asistenca e prindve do jetë e mjaftushme dhe me kohën e duhur, se edhe larja dhëmbëve ka një kohë të caktuar, se rëndom të ne i shohim fëmijët që i kam larë dhe normalisht lajnë vetëm 2 dhëmbët e parë, nërkohë që ne duhet kujdesemi edhe për pjesën tjetër të gojës. Kështu që një larje e mirë e dhëmbëve do ishte më efikase për atë fëmijë që t'i ketë shëndetin oral sa më të mirë. Me qënë se jemi të kujdesi për higjenën, qëfar së mundi është mund të parandalojmë, po themi duke patur një higjenë të mirë? A ka disa raste kur me të vërtet ne mundemi të parandalojmë një problemi, një shqetësimi që mund të në vijë më pas, vetëm për mes higjenës, apo duhet plëcojnë, ashtu si që thate dhe të gjitha kushtet e tjere, në fakt?
Atëherë, përveç se këtyre kushteve që ne përmendim, tek pjesa e sëmundjeve që ne mund të parandalojmë nga një higjienë mirë, vlen për ta përmendur në vazhdimsinë e moshës. Ne mund të, siç e dim, dhëmbët dhe higjiena orale ose probleme dentare kanë një lidhje dhe një sër lidhjesh pastaj mekanike në vazhdimsi me sëmundjet kardiovaskulare. Dëmtimet e mishrave të dhëmve janë një nga shkaqet që dentisti mund të dyshoj të duke i referu moshave pak më të rritura dhe moshave më mallore, jo të pozicionohemi në këto gjëra që të them tek moshat e fëmijëve, në fillesat e një diabeti ose në problemet sepse ato mishrat e gjakosur që ne i vemrej kur ne bëjmë një vizit ose kur shohim një problematik në një stat të caktuar, ajo gjakosja e mishrave, ne na lën të kuptojmë se që kemi dëmtime të mishrave dhe mund të jetë stadi fillestar i një diabeti. Nëse ne arrim i evidentojmë në kohë, ne japim një referencë pacientit për problematiken që shohim dhe pacienti mund t'i drejtohet specialistit përkat për një vizitë më të holësishme për këtë problem që ne mund t'ja vëmë në dukje në rast të një dyshimi moment. Po, gjithçka mund të jetë një shenjë, pra, ashtu siç ju thoni, dhe duhet të kemi kujdes ndaj shenjave të cilat. Naj. Sigurisht, me referimin edhe me kujdesin e mjekut në çdo rast. Mirë, me njëra më pas, ne në fakt do të ndalemi paksa edhe tek kujdesi për sytë, për shikimin, cili duhet të jetë stili jetesës, po themi që ne duhet mundohemi që të ndjekim, apo bazat dietës ushqimore në mënyrë që të kemi një shikim sa më të mirë edhe pse jo të parandalojmë problemet që mund të na shfaqen në vijim. Ndërkohë, është momenti që unë të falenderoj të gjithë shikuesit, sigurisht që po na ndjekin. Ju kujtoj që mund të na ndiqni live edhe në faqen tonë zyrtare në Facebook, në Star Plus Televizion dhe gjithashtu edhe përmes ekranit të Star Plus, ndërkohë që shumë shpejt video përkatëse e këtij emisioni do të shfaqet edhe në YouTube, ndërkohë që do të keni mundësi ta shihni në çdo moment që ju dëshironi. Dua të bëj edhe falënderimin e dytë që vjen për sponsorët e emisionit të Shëndetit, dua të falenderoj Farmaci Vita, gjithashtu Klinikën e Syrit Iris, të cilën ju mund të gjeni në Zdrale tek rruga Elvia Çelebia tek pallati Fishta, dhe gjithashtu duhet të falenderoj edhe sponsorin më të ri që i është bashkuar emisionit të Shëndetit, është klinika Ardita and Casey Dental, atje ku në fakt është një klinikë që drejtohet nga doktore Ardita Spaia dhe ofrohen të gjitha shërbimet stomatologjike nga një staf mjekësor i specializuar dhe me kushtet moderne dhe bashkohore. Do të kemi një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi menjëherë më pas në pjesën tonë të dytë. Farmaci Vita me produkte të certifikuara italiane, gjermane dhe franceze nga firmat më prestigjioze farmaceutike, hapësirë mjaft të rëndësishme zënë dhe produkte të dermoestetikës si Filerina, Vito, Aestetico, Vishi, Korf, Helen Vita, Rilastil e të tjerë. Për lëkurë të ndjeshme ose që të ruani bukurin dhe shëndetin e flokut tuaj, ju rekomandojmë bojën bimore Herbatin. Në kurimin e artritit, ju ofrojmë Artilein për rigjenerimin e indeve kockore. Mos harroni që tek ne mund të gjeni edhe vitaminat Vita Biotic për të gjitha moshat. Farmaci Vita, farmacia në shërbimin tuaj. Adresa, rruga Jeronim Derada, përballë Fakultetit të Shkencave Sociale. Klinika Iris, me një përvoj 15 vjeçare, e specializuar për të gjitha shërbimet okulistike dhe optometrike, mundëson realizimin e ndërhyrjeve mikrokirurgikale të syrit, si katarakta, glaukoma, strabismusi, kirurgji plastike të kapakve dhe crossling, si shërbim ekskluziv, vetëm në klinikën tonë. Pranë kësaj klinike realizohen edhe ekzaminimet e mëposhtme, keratometri, perimetri, jag laser, ekzaminimet e pamjes, fushës vizive, matje tensionit të syrit, OCT, skaner dhe eko të syrit. Zgjidhni lentet tuaja të kontaktit. Lente na gjeni tek pallati Fishta 1. Thank you.
Kthehemi sërish në studio, sot po flasim lidhur me programin e depistimit për shikimin dhe për shëndetin oral të nxënësve në shkolla, në shkollat nënvjeçare, pra deri në moshën 14 vjeçare. Tham që në pjesën e dytë do të kushtohemi paksa edhe pjesës së shikimit. Doktoreshë Edona, sipas jush, sa kujdesen të rinjt për shikimin e tyre? Cik e vështirë me ju përgjigj kësaj pyetjes, po duhet me qenë realista që kujdesi është jo mungesë së kujdesit, por le të themi si çdo gjë që trajtohet që nuk kam asnjë shqetësim ose un jam i ri dhe nuk ndodh asnjë gjë, po tjetër që ka një nivel pak më të ulët të kujdesit. Por kjo edhe varion nga individ të ndryshëm, nga qasja që tregojnë prindrit dhe mënyra se sa se si ne përpiqemi që t'ja trajtojmë çështjen e edukimit të kujdesit ndaj syve. Dhe prandaj jo më kot po implementohet një program i tillë kombëtar shikimit që të jemi të aftë që të bëjmë detyrën tonë në edukimin shëndetësor. Është vërtet ne e citum edhe pak më përpara që në realitet vetë jeta aq dinamike sa është bë. Ekspozimi aq i lartë ndaj gjithë pajisjeve teknologjike dhe ndoshta nuk gabojnë që se them që në mosha 2-3 vjeç nuk është diçka e favorshme për shëndetin e syrit, por deri diku është diçka që nuk e shmangim dot 100%. Ne duhet jemi të realista. Prandaj ne përpiqemi dhe po përpiqemi gjithmonë më tepër tashmë që të punojmë pak me prindrit. Është shumë e rëndësishme. Kolegji Amerikan i Okulistëve zakonisht rekomandon që prindërve të jepet rregulli 20-20-20. Pra, çdo 20 minuta lexim apo jo detyrimisht lexim librit, po ekspozim ndaj një pajisje teknologjike, televizor, tablet, telefon, çdo gjë të mundshme, do duhet një 20 minutë pushim dhe pushimi duhet të realizohet i tillë që të vështrohet të paktën 15 deri në 20 metra në distancë. Një objekt që jo gjithmonë do ishte realizueshme, pra ne shëndrojmë ndoshta te 2-20 të parat, por të paktën të kishte një shlollje të syve, një ecje, një shkëputje, pra, siç kuptohet. Sepse jo gjithmonë mund të shëndrojmë brenda rregullit. Por ama ne përpiqemi që t'ia sugjerojmë gjithmonë prindërve këtë. Është shumë e rëndësishme gjithashtu që prindrit të përpiqen t'i angazhojnë fëmijët në aktivitete sa më të shumta, qofshin sportive, kulturore, që arrin të shkëpusin nga pajisje teknologjike. Diçka tjetër që do doja edhe të rekomandoja dhe është diçka shumë kollaj e realizueshme, ndoshta nuk e mendojmë shpesh, por dhe vetë ekspozimi në diell pa vendosjen e syzeve relativisht mbrojtëse, është vërtet që ka një përqindje jo maksimale mbrojtje ndaj rrezeve ultraviolet, por gjithashtu do të ndihmonte. Sidomos gjatë periudhës së verës, ku ekspozimi është në kohë më afatgjatë dhe më i fortë. Përpos këtyre rutinave le të themi të shëndetshme, absolutisht ushqimi është baza, si për gjitha sëmundje dhe si për gjitha aspektet e shëndetit, ushqimi është baza. Në çështë se ne do jemi të aftë që fëmijët ti edukojmë që në fillimet e tyre me një shumëllojshmëri ushqimesh, dhe me një regjim ushqimor të shëndetshëm, besoj që do jemi të aftë të ndihmojmë dhe mjekun, qoftë edhe në aspektin e shëndetit oral, por edhe në aspektin e shëndetit të syve. Është shumë e rëndësishme që fëmijët të ushqehen dhe të marrin mjaftueshëm nutrient, siç është vitamina A, acidet yndyrore, omega 3, vitamina E, por edhe vitamina C. E përkthyme në ushqime, që mos t'i qëndrojmë vetëm termave mjekësor, do të thotë që fëmijët e kanë absolutisht shumë të nevojshme ushqyerjen me perimet të ngjyrës jeshile, siç mund të jenë brokoli apo spinaqi, konsumimin e frutave të thata për efekt të marrjes së nutrientëve të acideve yndyrore të omega 3-shit, gjithë llojet e peshqve, jo detyrimisht siç mendohet që duhet të ushqehemi vetëm me salmon, jo, gjithë llojet e peshqve na ndihmojnë. Dhe pa tjetër dhe gjithë llojet e frutave. Pra,
Po ta vejmë re, unë praktikisht përmenda gjithë ushqimet e shëndetshme. Pra në çështë do arrim që të instalojmë një mënyrë ushqyre me një variabilitet të gjithë nutrientëve, besoj që do ja dalim. Jo vetëm të kemi fëmijë që ka një shëndet vizual, le ta themi, më të mirë, por dhe në atë që ne synojmë që në plan afatgjatë të kemi sa më pak problematika vizuale të shkaktuar nga stili i jetesës, por dhe degenerime neuropatike ose të pigmenteve të cilët na mbrojnë retinën. Kështu që besoj që nëse do arrijmë të përsjellim këtë që nga mosha 6 vjeçare që ne tashmë kena nisë punën, apo edhe nga moshat më të vogla, sepse fatmirësisht unë citova, shërbimi parësor ka një gjë të mirë që sidomos në zonat larg qytetit ne ndjekim fëmijët që nga lindja. Kjo na ofron kontaktin qoft me nënën, qoft me ndihmesën e prindërve për të filluar në moshën e duhur edhe ushqimet më të ngurta, pra na lejon një kontakt të vazhdueshëm në mënyrë që dhe ne të japim rekomandimet tona. Prandaj sigurisht është edhe më lehtë besuar tek ju edhe pjesa e vazhdimësisë edhe të kontrollit që bëhet edhe në moshat më të larta, pastaj të fëmijëve. Ashtu siç doktoresha tha, pra janë të qarta. Pjesa e parë ishte mënyra se si ne përballemi me teknologjinë, të mos ekspozohemi shumë ndaj ekranit. Shumë rëndësishme. Pjesa tjetër që duhet të mbajmë syze, të paktën një farë mbrojtje duhet do ta kemi dhe pjesa e bazës ushqimore, të përmendura mjaft mirë. Në fakt të gjitha ato çfarë duhet të kemi kujdes dhe me çfarë të ushqemi. Kam një pyetje të përbashkët, duke qenë se jemi tek pjesa e depistimit për cilën ne sot po flisnim, a ndodh që nxënësit të bullizohen mes tyre pikërisht për problemet që ata mund shfaqin ose mund të kenë? Të gjithë kemi qenë të vegjël, por edhe dim që qoftë nga dukja e një dhëmbi apo nga diçka një problematik që shfaq mund të bullizohen, qoftë tek pjesa e mbajtjes së syzeve, kanë ekzistuar masivisht dhe gjërësisht gjithmonë terma të përdorur ndaj njëri tjetrit, të cilat mund të çojnë deri në bullizim. Ju jeni hasur me raste të tilla ose si e gjykoni se mund edhe të përmirësohet ky aspekt? Fine. Atëherë, ideja është të që unë jo më ka të fola pak dhe për pjesën e prindërve. Pra, në qëse kompliancën e fëmijëve e patëm le të themi gati në nivel 100%, të fëmijë të prindrit hasëm ca rezistenca. Detyrimisht ndoshta të nisur dhe nga këto situata që ju përmendët pak më përpara. Pra, gjithmonë ajo frika se mos fëmija im po trajtohet ndryshe, po ndihet kesh në shkollë, apo deri ka prind që kanë dhe frikën se do duhet ta kufizoj qoftë në aktivitete fizike apo në përditshmërinë e tij. E vërteta është që si çdo situatë e re dhe fillimi i mbajtjes së syzeve, qoftë në përhershme apo të përkohshme, është një situatë ndryshe. Dhe këtu hyn roli i gjithë aktorëve, duke filluar nga prindi, i cili në disa raste mund të kenë nevojë edhe për suportin tonë në aspektin psikologjik, dhe t'i heqin ato frikrat se fëmija i tij nuk do ta përballojnë. Fëmijët mësohen shumë shpejt fatmirësisht, nëse do kenë suportin e duan. Pra, nëse mësuesit pa tjetër do ketë ato ndërhyrje të vogla për të shmangë të situata, sepse nuk mund të themi që jena në pikën që i kena shmangë 100%. Fëmijët janë fëmijë, mund shprehen në mënyrën e gabuar, mund të tentojnë që të bëjnë një formë të lehtë bullizimit, por në takon ne, qoftë mësuesve, qoftë ne si personel shëndetësor dhe patjetër rolin kryesor edhe prindi, ti amortizojmë këto situatat deri në momentin që situata patjetër të adaptohet dhe nuk ka pse të jetë pengesë as për aktivitetet fizike, as për ndjekjen e gjithë orëve në shkollë, pra nuk ka pse të jetë pengesë. Si çdo situatë ka të vështirësitë, por besoj që është lehtësisht amortizueshme. Po. Atëherë, duke u parashtruar gjërave që thalle doktor Resha, edhe tek situata dentare ka bullizizëm të janë të tipit, por janë në përmisim.
Ka pasur në një periull kohë që fëmijët vendosnin aparatet ortodontike ose ta shpjegojmë rresht aparatet e drejtimit të dhëmbëve. Dhe ishte një periull që nga ana psikologjike tek fëmijët plus nga ana funksionale, sepse aty fëmijë me vendosjen e aparatit i ndryshonte komplet stili jetës, tek mënyra e ushqyerjes, tek mënyra e folurit dhe tek mënyra e paraqitjes. Dhe kishte shumë raste që fëmia nga se na raportoshin prindërit, fëmia mbas vendosjes së aparatit vinte i mërzitur, u mbyllte në vetvete, parashtronte pyetjet të tipit që po kur do e hequn këtë aparat, po kur do ndrejtohen mu dhëmbët, në disa raste kishte edhe ekstreme që fëmia donte që ta hiqte atë aparat, mos ta mbante dhe ashtu. Me kalimin e gjërave dhe me bashkëpunimin, si që thale doktoresha, këtu futen loj faktor të fillu që nga prilli, tek mësusi, ndo njëherë dhe në disa raste është pararësyshme dhe ndërhyrja e psikologut në raste të veçanta që fëmija është pararësyshme nga prindi për një episod ose një episod është futër në ndihmë dhe psikologu. Pastaj me kalimin e kohës kjo që një disfakcion në fillim për pjesën e psikologjisë tek fëmija, pastaj filloi nërvite duke u përmirësuar dhe tani vendosja e aparateve ortodontike është kthyrë në një trend, është kthyrë në një diçka që ato fëmijë që i kanë ato aparate kanë nganjëherë kanë një mundësi më shumë se tjerët, sepse edhe vendosja e aparateve ka një kosto të caktuar që jo çdo familje mund ta përballojnë. Dhe është kthyer në diçka pozitive tek ato fëmijë të cilët kanë aparate në gojë dhe është parë me një këndvështrim tjetër dhe nga shokët dhe nga shoqet e klasës që mos të shikonin në atë mënyrën që ky fëmijë ka diçka ndryshe nga ne, po ky fëmijë ka një diçka që kanë në funksion të shëndetit të tij oral, gjë që do t'i ketë edhe përmisimet me kalimin e muajve dhe do ketë dhëmb të drejtë, të bukur dhe të shëndetshëm. A që bëti për që ekzistojnë edhe modele dhe lojtë ndryshme edhe të këtyre aparateve, apo jo, ka përparuar edhe janë zhvilluar? Prandaj me përparimin e gjërave ka ndryshua dhe tek psikologjia e fëmijës vendosja e këti aparati, cila ka qenë një problematik në vete, në shumicën e fëmijëve në fillim është parë si një diçka e huaj, si një diçka që ç'a do ndodh me gojën time. Kanë qenë ato momentet kur ato shikonin veten përpara pasqyrës, domethënë shikonin një diçka që ato mendonin po si do vazhdoi unë, kur do mbaroj, ndërsa tani është rrit dhe interesi i vendosjes tyre aparateve, është rrit edhe interesi i kujdesit që prindërit duan që të fëmija tyre të ketë dhëmë sa më drejtë, mënë janë përfshirë shumë gjëra që fëmija mos ta ketë më problem këtë pjesën e paregjikimit, po themi, më thjesht nga një pjestar tjetër i klasës. Mirë, duke qenë se kemi edhe pak minuta, dua të konsumoj edhe një pyetje tjetër. Jemi tek pjesa e kontrollit që bëhet për syt, ashtu edhe për dhëmbët. Ajo çfarë citohet në fakt është që sigurisht kjo e parë në një tjetër aspekt është një vizitë falas që ju bëhet fëmijëve, pra deri në klasën e 9. Falas mbetet vetëm pjesa e vizitës, pra kontrollit të parë që i bëhet fëmijëve, për pjesën e trajtimit, më pas si vijon kontrolli i më Po atjetër, mbasi bëhet depistimi dhe kontrolli, vjen në duke problematikat që kanë, pastaj vazhdon faza e trajtimit, si që përmënda dhe në fillim të emisionit, në dorëzimin e fletushkave që ne ja japim çdo nxënësi, prindi e sjell fëmijën tek shërbimi stomatologjik publik i cili ndodhet për informacion dhe publikut që na ndjek tek poliklinika. Ai shërbim është falas dhe mbrapa trajtimi, rregullimi, çdo gjë që përfshihet tek janë falas brenda shëndetit dhe shërbimit dentar që ofrohet.
Ju kuptoj, sepse ajo shërben si një rekomandim, i cili, siç dihet, është i nevojshëm kur duam që të shkojmë për një trajtim. Përgjithsisht, prindrit zgjedhin këtë, apo zakonisht zgjedhin edhe trajtimet në klinika private? Si e shihni ju këtë raport, duke qenë se edhe punoni, edhe jeni në kontakt, nuk keni qenë në kontakt me prindrit? Po, tjetër, ai është një shërbim që ne mbasi e diagnostikojmë, po themi, dhe ja vëmë në duke dhe prindve kur ato shohin problemet dentare që kanë fëmijët, pastaj ajo mbetet një zgjedhje e lirë e prindve. Ka disa prind që mjaftojnë me kaq dhe duan që shërbimet që fëmia i tyre ka të paraqitur në atë fletë, duan të t'ia trajtojnë në një klinikë dentare. Mm-hmm. Pjesa tjetër e prindve dëshirojnë pastaj që ato probleme duan t'i trajtojnë tek ne. Duhet ndaj theksin të një bashkëpunim që ne kërkojmë dhe vazhdojmë të kërkojmë midis nesh dhe prindve, që prindet të jenë sa me insistus, edhe pse fëmija i tyre nuk ka dhimbje, nuk do të thotë që nuk ka dhëm të prishën, dhe hasim në shumë neglijenca të prindve, pasi ne i qojmë problemet që ka fëmija me dhëmet, ato nuk i paraqesin pran klinikës tonë, për arsyen që jo nuk ka dhimbje, jo nuk e shojmë të arsyshme, deri tek pyetjet më ashtu në momentin që thonë që po, fëmija im s'ka pas asnjëherë dhimbje, pse duhet ta sjellun, pse duhet ta trëm fëmin, nërkohë që fëmija duhet familiarizohet, qoftë edhe të vinë tek dentisti për një pastrim të lehtë, për një furçim dhëmbëve, duhet të familiarizohet me dentistin. Raporti midis dentistit dhe fëmijës duhet të jetë raport edhe në formën e shokëve, që të jenë sa më afirmitet me njëri tjetrin. Mjafton edhe të vinë 2-3 seanca sikur fëmija mos të bëj asnjë lloj shërbimi, thjesht të familiarizohet me pjesën dentare, që pastaj ai fëmijë të jetë komplet i qetë në shërbimin e vazhdueshëm dentar që do t'i ofrohet në vite. Mm-hmm. Mirë, do doja një mesazh të fundit, pse jo, doktoresh Edona, nuk e di nëse ju i referoheni pjesës popullatës që ju e mbuloni me kujdesin shëndetësor, por pse jo edhe të gjithë shikuesve që ndjekin, sigurisht duke u ndalur tek pjesa e kujdesit që ata duhet të tregojnë me shikimin. Unë besoj që mesazhi im pak më i fortë, le të themi, do jetë ndaj prindërve. Dhe jo për t'i ngarku më shumë se sa përgjegjësitë që ato kanë, sepse ato kanë përgjegjësinë më të madhe dhe më me vlerë të qenurit prind. Por pikërisht për këtë arsye, do doja që të bënin dhe një sforcë pak më të madhe. Dhe jo gjithmonë të ishte zgjidhje arktimi i fëmijës apo kalimi i kohës së fëmijës për shumë faktorë që gjithë e dim se sa nga arkesa ta kanë përmes teknologjisë. Pra, jam shumë e bindur që gjithë prindrit duan më të mirën, jo vetëm në zonën që unë mbuloj, po në gjithë Shqipërinë, duan më të mirën për fëmijët e tyre, por do doja që ato të përpiqeshin edhe pak më shumë. Nuk është detyrimisht rruga më e lehtë, jam shumë dakord, sepse vetë fëmijët dhe duke pas kontaktin me njëri tjetrin, pra qoftë edhe celularin, kërkojnë që të kenë një celular personal që në mosha të vogla. Pra, janë shumë faktorë që detyrimisht të shtyjnë të zgjedhësh atë rrugën e lehtë të mbi ekspozimit të fëmijës ndaj pajisjeve teknologjike, por do t'ju lutesha shumë që mos ta zgjedhin atë rrugën. Ne po përpiqena me absolutisht me aq kapacitete sa kemi, unë e citova që në fillim. Asnjë nga mjekët e familjes apo infermierët nuk synon që të bëjë rolin e okulistit apo aq më pak të oftalmologut. Ne jemi shumë e fat për gjithë mjekët okulist që kemi në Shkodër dhe shpresojnë gjithë Shqipërinë. Përpiqemi vetëm që të gjejmë rrugën më të duhur drejt minimizimit të dëmit të syve që përshkaktohet sidomos këto kohë nga teknologjia. Që i gjithë mesazhi im i qëndron edhe fokusohet e ata si ndihma jonë dhe mbështetja më e madhe për gjatë këtij procesit. Mjaft bukur, ju falenderoj shumë në fakt, doktore Sheshi, të prenishme. Dy fjalë të fundit, doktor, për para se ta përfundojmë të transmitim. Atëherë, me që jemi edhe në vigjilje të fillimit të depistimit, do ju lutesha prindve që mbas mbarimit të depistimit, ato fletushka që do ju vinë tek shtëpia për problemet dentare që kanë fëmijët,
Ju lutem silni pranë ambienteve tona që të marrin shërbimin e dur, në kohën e dur, që dhe ato të kenë një strukturë dhe një shëndet të fëmijëve sa më të mirë në vite. Do e marrin shërbimin në mënyrën më të mirë të mundshme, në mënyrën më të ngrohtë të mundshme dhe në mënyrën më rezultative të mundshme. Duhet përmend 2 minuta dhe me programin e ri të dentistit në shkollë, do jetë një format tjetër, një familiarizim më i mirë midis mjekut dhe fëmijës, një shërbim më cilësor dhe më kualitativ midis mjekut dhe fëmijës, dhe ju lutem besojini mjekve që ne kemi që rezultatet dhe përmisimi jeta shëndetit të jenë sa më të mirë. Ju falenderoj gjithashtu, doktor, për praninë tuaj edhe për gjithë bisedën dhe informacionet që ndatë në studion e emisionit të shëndetit. Ndërkohë, kam rritur një mesazh i cili kërkon disa informacione të mëdhenjshme, do t'ju kontaktoj më një herë pas mbylljes së transmetimit të emisionit të shëndetit, sepse tashmë jemi edhe në përfundim të ti. Ishim me doktor Grisel Lushka dhe me doktoresh Edona Tafa në këtë transmetim, ku diskutuam mbi tematikën e depistimit për shikimin dhe për shëndetin oral, i cili të zhvillohet dhe ka nisur në një farë forme zhvillimin e tij dhe do të vijojë më tej nga tetori e më pas në shkollat nënvjeçare të qytetit të Shkodrës. Ju falenderoj që qëndruat me ne deri në këto momente, uroj që të kaloni një mbrëmje të bukur. Ritransmetimin e këtij emisioni mund të ndiqni nesër në ekranin e Star Plus Televizion rreth orës 13:00. Bashkëna të mirë.